që dhe shpjegon sepse na ka bërë peshqesh kryeministri këtë sistem, është se i leverdis. Donë e ka shpërbly veten ky sistem për qeverinë, sepse e ka futur trazir të brendshme opozitën që hyn në garë shumë e vonesë për të bërë një ujdi të brendshme, edhe për të bërë koalicione për të dalë në dy lista, por e ka dhe një element tjetër që e avantazhon. Dhe ka të bëjë me konkurimin dhe garën se si bëhet në teren. Në sisteme dhe më parshëm, duke qenë se ishe fix në list, objektivi kryesor i gjithë ekipit ishte të shtonte votat e partisë. Pra, si thua, nga brenda me shku jashtë. Po. Duke targetuar, kuptohet, të palëkundri zonën gri, votën oportuniste. Për të zgjeruar bazën e votave, edhe jashtë militantëve. Tani, në këtë situatë, Partia Socialiste shqetësim më të madhe ka që zona gri mos trazohet dhe mos të binde, sepse pakënaqësinë ne kemi parë edhe në anketën tuaj. Kush e ka këtë? Partia Socialiste. Pra, leverdia më e madhe Partisë Socialiste është të mbajë vetën. Të lëkundurit mos të dalin, sepse pakënaqësia është e madhe, dhe nëse ka një pjesëmarrje të madhe, padyshim që ajo votë do jetë kundër. Tregon përmbysje, po. Dhe së dyti, sepse ata dinë sigurt që njerëzit që kanë në parti e kanë në rresh, sepse ndryshe nesër pas nesër heqin nga puna ose kanë futur aty për punë ose dinë që nuk janë në punë pa merit. Po. Problemi këtu është më i madh shkaktohet opozitës.